nuk him anej në të mirën edhe shëqyrë që përmirën shumë seriosisht organet e drejtsis, a policia jon e dashur efikasitetin perfekcion. Nja 2-3 muaj me funksionu që shtu një nift kush gjallë në Kosovë për keq që. Bravo, policia jon. Shumë e vërtet. Për plot shëtohë në dovi që dhe. Rap, rap, rap. Shumë e vërtet. 2-3 muaj me shtrëngu që shtu kërkush që uzban. Edhe në shtetet e forta, ligjë është shumë i fort. Po. Pa ligjë të fort, as to shtetet e forta si shembo kur të forta. Unë jetoj në Austrija dhe i di shumë mirë ato regula, i kemi mësu. Kipa në vjenë, policia takë, a, s'ka hajgore. S'ka shansë, do me thonë, s'ka shansë. Êshtë femna, është shumë e mbështetën për shtetit. Se gjithë ka këto probleme egzistojnë. Mirë po, në shoqnin tonë, unë e po mënaj që jemi me një presion shumë të madhë. Mos haro që kemi qenë edhe të mbyllun. Kosova, deri në janar, s'ka mujtë me levize hapën, mu ka dhimë të shpirti, sa arë kom menu, o, kom thonë, që farinie kemi të shno, që farinie të mirë, që farinie me plët perspektiv. Edhe beso që kur njësh i mshelu, na bolle kemi pas luftën, bolle në ka kryu lufta komplekset, i kom vujtë edhe one ma vonë, si prej Kosovës që kom shku jashtë anë e këne ku është, që shqibjen jam një nështë e inferiore, shpesh, se lufta më ka bo më një inferiore, më ka bo me menu që veç pëse jam shqiptare pëdojnë me navra, pëdojnë me më përdunu, pëse jam qik shqiptare. Në Kosovë, qashtu dhe ka qenë qenë, qashtu ka qenë, tash mas kësaj kohë, Kosova me të mbyllun, 20 e sa vite, ekonomia nuk u zhvillu, nuk u zhvillu shumë se në cilat u deshten mu punu e mu arsyet, nuk kam nevojën me himi të regu arsyet e tjerë tjetë se nuk i di saksisht. Pa, ke analizu vetë si artiste, se artistet e kanë edhe qatë artistet e mirë filtë, si ti. Unë kom pas menu që... E kanë qatë intuitin, a ki një, pse a thumë arlan, në kështu lëmsh, pse? Unë e kom pas menu që na, edhe kjo nështë lufta e krejto, na kryoj një loj dembelizmi të rehatëshëm. Që kjo në jep qëtësin, mu quvonë, asë po du me punu se roga së shumë e nalë, a përdojnë pëpini kafe, unë e krejtë topi arsytaj, nuk përfajsoj besëm kërkan, se e ka një arsye pëse ka ndodhë, gjithë shka e ka një arsye. Mirë po, përmenaj që pëse o kryu e gjithë kjo, edhe që ka matutje, që këtë dembelizmi i rehatëshëm, në ka shti mos me punu, mos me punu, i bjen me cjell depresionin, i bjen me cjell mbylljen, do me thonë, që ajo depresioni, i bjen me cjell gjelozin, se ti ski, do me thonë, si tjetri, tjetri që punon mundohet, i fiton që ato i arrin, ti shkaban, ti tunajt, ski pun tjetër, bosh gjeloz, natyrshëm. Po.